Pano, me që le themi keni këndvështrim ekonomistësh dhe mbase mund t'ju bëjmë më shumë përshtypje. Si grupi i parë sot, do të thënë krahasuar edhe me si ka qenë, pse ka ndryshuar, nëse ka ndryshuar sipas. Shikoj, si faktikisht është një lexim i drejtë, por që mua më surprizon, për shkak se emigrimi në vetvete nuk është një proces induktiv, që vjen nga shqetësimi jot personal. Pra, nëse ti je pyetur, do të thënë që ti je këtu. Ti nuk e ke problem emigrimin. Por pesha është kaq e madhe, sa që përpos të gjitha këtyre elementëve që çdo kush që është pyetur i ndjen personalisht, pra po flasim çmimet e larta, kostet e tezës, pamundësi korrupsion etj. Pra përpos të gjithë këtyre elementëve, emigrimi kaq shumë po e dominon kaq shumë realitetin shqiptar, sa që dikush që nuk e ka probleme emigrimin personal, sepse është në Shqipëri. E vendos atë të parë. Pra, shumica e shqiptarëve mendojnë se një gjë që nuk po indikon ata personalisht në atë moment, është shqetësimi më i madh që ka vendi. Imagjinoni për masat të kësaj. Sepse të dalësh përpara dy elementeve siç është çmimet e larta kosoj jetesës dhe korrupsionit në vetvete, sot në këtë realitet, domethënë qoftë në realitetin publik, qoftë në realitetin privat të familjeve shqiptare, do duhet një sforcë jashtëzakonisht shumë e madh. Do duhet të jesh katastrofal që të dalësh përpara këtyre dy shqetësimeve. Kjo është e para. E dyta, një sugjerim do të ishte që nëse do të kishim nëse do të isha unë pjesë e grupit, unë besoj se këto të dyja, dy elemente të dytë, pra kosojtë e zëtë qëmjët e larta, do duhet që të shkrieshin në një. Po do të thonë do t'i fusje në një kategori. Një kategori, pra do bëja vetëm një kolonë. Kosto e tezës, çmimet e larta. Plus çmimet e larta, sepse çmimet e larta faktikisht reflektojnë koston e tezës. Janë të lidhura me njëjtën. Tani, se ka një element shumë interesant. Është kaq shqetësuese, sa që kur janë dhënë tre zgjedhje, një individi e ka thënë dy herë. Pra, në tre zgjedhjet e para, dy janë kosto e tezës, çmimet e larta. Dhe unë do t'i mblidhja ato të dyja. Dhe ti do të gjeje një shumatore të të dyja. Sepse në tre zgjedhje që janë dhënë aty, 78.3%. Do të thonë, ai i ka zgjedhur dy herë. Të njëjtën gjë, sepse kur ti i thua, më thuaj kush është shqetësimi jot kryesor, pamundësia, kostoja e tezës, shëndetësia, edukimi, arsimi, ai ka zgjedhur këto të dyja. Në tre, që ju është dhënë, në mos gaboj, kjo ka qenë metodologjia. Dhe sipas teje, ky është problemi më i madh. Ky është problemi më i madh. Dhe mund të mbivendosej dhe emigrimit, nëse do të mblidhim. Ky është problemi më i madh që kemi ne sot. Pra, ajo që jetojnë qytetarët sot, pra jeta e përditshme e qytetarëve sot, dhe besoj unë që është fakti që e rendisin si shqetësim, jo sepse po jetojnë periudhën, por sepse e kuptojnë që nuk ka dikush që po kujdeset për këtë gjë. Dhe vëmendja publike edhe, le të themi, qeverisë edhe gjithë aktorëve të tjerë publik të kanë në dorë të bëjnë gjëra për qytetarët, duket se është jashtëzakonisht shumë larg atij shqetësimi që ka vërtet qytetari. Dhe prandaj ata e rendisin të parë. E kuptoj.